është një situatë që le të themi epokale, nuk ka ndodhur ndonjëherë, të paktën në 30 vitet e fundit, që qysh prej çeljes së kufive dhe hapjes së Shqipërisë, pasi ka një dyndje shumë të madhe të shtetasve shqiptar me dokumente greke që duan të udhëtojnë në drejtim të Greqisë, por që pengohen jo vetëm në hyrje të KKV-s, por rada ka shkuar gati për Gjirokastrit që e njohin deri tek një impianti i përpunimit të në produkteve të qumshit, shumë i njohur në Gjirokastër. Pra gati është një radhë 10 kilometra, ndoshta edhe më tepër, ku shtetasit shqiptar po ndeshen me një situatë pazakontë, pasi siç informohemi përmes kanaleve tona të informimit nga pala greke, kjo e fundit. Atëherë, jemi me këto pamje të drejtë për drejta nga KKV-ja, të cilat pasqyrojnë atë se çfarë është duke ndodhur atje. Shikoni sa rradhë të gjata që janë. Pika e kalimit kufitar të KKV-s po shënon një situatë të pazakontë, të jashtëzakonshme. Me bllokimin e punës nga ana e palës greke, qytetarët janë të detyruar që në këtë orë të nxehta të ditës të qëndrojnë pikërisht në këto kushte, jashtë dhe në temperatura shumë të larta. E ndërsa thuhet se janë të detyruar të nënshtrohen kryerjes së tamponit, pra testimit të COVID-19, e ndërsa presin të kalojnë në anën tjetër të kufirit, pra në territorin e shtetit grek. Është një situatë pazakontë, duhet thënë, është një radhë kaq e gjatë, prej më shumë se 10 kilometrash, dhe qytetarët janë të detyruar të presin me qëllim kalimin anën tjetër të kufirit. Është ndërkohë Pironase, i cili është duke ne raportuar drejt për së drejti nga KKV-ja dhe që do të rilidhemi sërish, e ndërsa ne në këtë momente do të ndjekim edhe shqetësimin që kanë shprehur disa qytetarë të cilët janë në pritje për të kaluar për në Greqi. Njëmë tre. Yes. Njëmë tre të mëngjesit. Po. Kemi në shtatë orë, kemi këtu, jasë kemi lidhë, asë të dhëtë metrë. Na, kemi darë na ura, na ura në cepurës. Së kemi që të bëjmë. Kemi plakën, kemi me zemër. Të që në mundon të i dërgoj lartë vetëm. U këshyët juve nga KKV-ja tani? Jo, ne vim në Athina. Ne vim nga Greku. Së kishe asë një makina dje. Êshtë mbëllë porta nga Grekuri dhe... Nuk punoj, fare? Fare. Nga zyrat, dhe të porta jonë, asë një makinë, bosh. Nuk punoj fare grekët? Fare. Qënë 7 djezë dhe tani. Kura kam kaluar vetëm? Asë që tjetër më shumë. Asë nuk e tim që dhe bëjt tani. Do kalojmë apo do rrimë pisa në fare. Me sa shojmë, këto do rrimë. Nuk shofim pisa asë që fare. Sa ke këtu që pretë? Jo, në të shi sa erdo, po shof që kena të ardhme. Nga keni erdo, nga cili gjithë? Në Lezhë. A do shkojnë nga Greqi për puna apo për pushime? Jo, erdhëm për pasaportët në Shqipëri, ndërëm pasaportët, më sa mërëm pasaportët për njësëm për Greqi, po... Nuk shofë zonë të rezi. Malë pasok këtu. A di që vëria që u shblokuar kufiri? Shto bëjmë ne? Janë këto përjetimet e qytetarëve shqiptarë të cilët janë të bllokuar tashmë në pikën e kalimit kufitar të KKV-s, realizuar ato nga kolegu Pironase me cilin lidhem sërish për të mësuar edhe më tej disa informacione. Piro, ndalemi pak edhe në atë reagim që ka pasur në një njoftim të dytë Ministria e Punëve të Jashtme pikërisht në lidhje me këtë çështje. A, për para se të kalojmë të reagimi, do doja që të thoja dhe diçka tjetër, në fakt pasi ka shumë shtetas shqiptar që kanë ardhur që prej orës 16 ditës së djeshme dhe që ndrojnë ende në pritje për të kaluar në teritorin e Republikës së Greqisë. Dhe kjo në fakt, për fatin e tyre, ata kanë qenë, letë themi, kanë qenë të privuar për të hyrë në teritorin e Republikës së Greqisë, pasi nga ana, nga pala greke është mbyllur porta e hekur, pra prej orës 22 të ditës së djeshme dhe deri në orën 6, pra Piro, nuk punohet apo autoritetet greke për të mos të punuar autoritetet e shëndetësisë, të cilat janë ato që marrin dhe kampione tek të gjithë shtetasit që hynë në territorin e Republikës Greqisë dhe që i nështrojnë analizave të COVID-19. Ndërkohë që duhet të theksoj këtu që edhe njëherë që situata është shumë e nderë,
është një situatë epokale, le të themi. Piro, të lutem edhe njëherë. E pandodhur në njëherë pa precedent, pasi janë me mira shteta shqiptar që janë në pritje për të kaluar në territorin e Republikës së Greqisë dhe që kërkojnë të jenë kërkojnë pra lehtësira nga ana e autoriteteve greke për të kaluar në drejtim të territorit të Republikës së Greqisë. Dhe që deri më tani që siç po informohemi ka autoritetet greke kanë bllokuar punën në mënyrë të njëanshme, nuk dihen arsyet se pse është ndërmarrë kjo iniciativë, por që gjithsesi nga momenti në moment pritet që të kemi një informacion më të detajuar për këtë situatë. Pra nuk dinë arsye se përse është bllokuar puna nga ana e palës greke në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës, e ndërsa ka sjell gjithë situatë dhe ky lloj bllokimi, po themi. Po, në fakt, duhet theksoj këtu që ndonë se komunikimet i ka pasur konsulli i përgjithshëm i Republikës së Shqipërisë në Anin me Ministrinë e Hashme, duket se nuk kanë dhënë rezultat, kanë qenë improduktive, pasojat janë këto që po shikojmë, radhë 10 km, dje ka qenë në radha 3 km, sot është 10 km, pritet të jetë edhe më shumë, pasi shtetasi shqiptarë nuk bëjnë pas, pra nuk kërkojnë që të kthehen në Shqipëri apo që ta ndërpresin këtë rrugëtim, por që vazhdojnë të këngulin për të kaluar në territorin e Republikës së Greqisë me çfarë do lloj kosto, me pagesën që kryhet, pagesën e detyrueshme të analizës së COVID-19 që kryhet në hyrje të territorit grek me një kosto gati 94 apo 100 euro. Ndërkohë, Piro, temperaturat sa janë aty, ku ndodhe shti, dhe shikoj që njerëzit kanë dalur jashtë mjeteve të tyre, të cilët janë në pritje, a mundesh t'i afrohesh ose të vinë ndonjë aty dhe të marrim një dëshmi konkrete të saktë se çfarë po përjetojnë në këtë moment? Po, pa tjetër. Afroju, Piro? Do të tentoj në fakt që të... Do të tentoj... Afroju, sepse ne jemi me pamjet të tjera ndërko. Në fakt të vazhdojnë... Shpresim të kemi në një dëshmi të drejt për drejt. Për reportivin, sa ja, është kjo situata. Shqyshen 6 mjesit. Në gëjtë të tani sa ku, ha? As 500 metrë s'ke me jetës. 6 mjesit, dhe tani? Dhe tani, me. Po ju e? One, në unë 105 mjesit, ja. Di ma kene mas të janë. 105 mjesit, tu? Prejtati, vend nëmro. Kemi pas bërë në ushtrejnë, vend nëmro. Në kështu po vazhdoj. Dogana Greke këtë kam bërë. Këtë rrugë kemi pasbo me kom para 30 vjetës, edhe po arrim të bëjmë prapë me kom para mas 30 vjetës këtë rrugë. Keni që në mshanë? Edhe prapë së në lanë me galiua. Kjo është Shqipëria jonë. Po, juve? Po, të njëjtë në gjërë dhe ne kemi që në orën 4 të mëngjesit, që presim rralë, edhe së dimë se zdo bëhet. A do këtë rrugë zgjidhje. E dini që autoritetet greke kanë ndaluar funksionimin e punës? Nuk në dhanë që do mbëllë. Në një zamë në dhe është? Në është në kalem rrugur. Tërsa në në thanë që kalonë, në shpresër. Ndërko që ka edhe familjarë, Piro, ka për shtypjen, mund t'i afrohesh edhe atyre? Po, ju zotërinë. Atere ka familjarë, unë në fakt do tentoj që të marrë dhe personat tjerë, njëse si kjo zënja këtu në fakt, jo, nuk duan. E kanë shumë të vështirë në fakt që të komunikojmë, me gjitha të unë do tentoj. Zotri, sa keni që prisni këtu? Qenë orën 3 mëngjesit. Kemi qenë orën 3 me fëmijë, me pleqëri, qatë thuash, është shumë skandaloze. Nuk e marrin vesh, asë një njëri s'ka ardhë për të na shpjeguar se si do vej kjo halë, nuk e dim. Vapa, është vapë, jemi raskapitur, nuk s'kemi që themi me. Sikur kemi vajtë 60 vjetë mbrapa, nuk e kuptoj, asë një sëqarim. Ku është Ministria Jashtme, ku janë, ku është shteti shqiptarë që të balafaqohen, të nësëqarojnë, nuk e kuptoj. 25 vjetë e njëjtë e gje, 25 vjetë, nuk se marrin veshtë gje. Është skandaloze. Se kuptojmë, erdhëm për të nxjerrë një pasaport 3 ditë, paguajmë na 200 euro, na ka vajtë 1000 euro. Nuk e kuptojmë këtë gjë. Nuk ka zgjidhje, nuk ka shpjegim. Asnjëri nuk vjen të na shpjegojë. Kalon policia, nuk kemi shpenkën ata të policisë. Pse është faji jonë? Ku janë dy shtete fqinjë më shumë rrëdhe? Flasin, sqarohen. Se kuptojmë.
Ju falenderit. Atëherë unë do të tentoj që të marr dhe pronuncimet e tjera këtij zotërisë këtu. Ju zotëri, sa keni? Sa keni? Kanë gjenë një shtë orë, tjera nga 7.20. 7.20, nga keni ardhur? Deradi, deradi. Keni, qëllimi arë e suaj në Shqipëri ka qenë në thjesht për pashaporta, apo për në një arsuj tjetër? Pashaporta, pashaporta, mërë pashaporta dhe unë i Shqipëri. Pa. To, po rrim dhe shqipu, po pesë ku krapi lozana, i kësme zogit. Po, atëre me lejnë tuaj që të vazhdojmë të avancoj me pronocimet tjera, me opinionet tjera të personave. Po, ne vijon të jemi drejt për drejt, po? Asgjë. Jemi live? Po, live jemi. Jemi të representanti për reportivin. S'kemi qatë, e shikon gjenin vetë. S'kemi qatë themi shumë. Sa, po keni që rini këtu? Nja 6 orë, po. Të pak të një 6 orë. Edhe nuk dhjetë se sa do rinë. Që keni ju në një zgjidhje të më tregoni, ose shteti jënë. Ndërko, Piro, mund t'i pyesësh, do presin dheri sa të kalon të filin? Êshtë kjo situata që mbretëron sot në Kakavije nëse jam në linjë? Po, po, në linjë jemi, Piro, dhe do doja shumë që të mundi që ndërko mund t'i drejtosh edhe pyetjen, sepse gjithë kjo priti e gjatë, ndoshta atje i penalizon dhe duhet të them pa tjetër. Pra, do të vazhdojnë rrugëtimin e tyre, do të presin deri sa të marojnë punë me procedura dhe të shkojnë në shtetin grek, apo do të rishen dhe do të kthehen më pas duke mos e përfunduar këtë gjë. Gjithsesi, duhet pritur, duhet thënë, sepse ja, këto janë radhët që janë regjistruar në KKV, në pikën e kalimit kufitar, atje ku shtetas shqiptar, presin të hynë për të kaluar në shtetin grek, pra në teritorin grek. E ndërsa është një orar në fanga ora 22 e mbrëmjes deri në orën 6 mëngjesi që nuk do të lejohen të kalojnë kufirin, e ndërsa duhet respektojnë edhe bërjen e tamponit nga ana e palës greke, çfarë ka krijuar këtë radh të gjatë mjetesh, por gjithashtu mësojmë se është bllokuar puna për momentin në sportele që duhet të kryen shërbimin, pra për ligjërimin dhe kalimin e shtetasve si shqiptar, por edhe thuaj mund të ketë edhe grek që duan të shkojnë në shtetin e tyre, pra në territorin grek. E ndërsa ne jemi gjithmonë me Pironasen, me kolegun ton, i cili na solli edhe përjetimet e drejtpërdrejtat qytetarëve në këtë moment, duhet teksuar se temperaturat janë të larta, ka familjar, ka mosha të thyera, por gjithashtu ka edhe fëmijë të cilët presin për të kaluar në Greqi dhe është kjo situata. Ne do donim shumë që të kishim një reagim edhe nga ana e Ministrisë Punëve të Jashtme. Do tentojmë në këtë moment e mand të stafit ton të kontaktojmë Ministrinë e Punëve të Jashtme për të marrë një informacion konkret se kur do të nisë puna në lidhje me këta me pikën e kalimit kufitar nga ana e palës greke në mënyrë që të vijojë procedura dhe mos të bllokohen qytetarët në kufi, që siç e dëgjuam, kanë nga 6 orë, kanë nga 4 orë, 5 orë, të cilët presin aty dhe nuk kanë asnjë informacion se kjo situatë do të vijojë jetë kështu apo do të zgjidhet. Duhet në vizuar gjithashtu se shumë të rëndësishme janë edhe masat anti-Covid në këtë situatë. Piro, jemi sërish bashk, nuk e di a më dëgjon? Nuk. Po, në fakt nuk këtu nuk bëhet fjalë fare për respektimin e masave anti-Covid. Kjo nuk mund të zihet fare në gojë, qoftë në territorin shqiptar, qoftë edhe në brendësitë të territorit grek, nuk ka një distancim social mes njëri tjetrit. Ndoshta kjo edhe për shkak të situatës së krijuar gjatë le të themi 14 orëve të fundit, ku mbretëron një situatë tepër kaotike e pa precedent ndonjëherë, ndonse autoritetet shqiptare, pra kanalet diplomatike kanë funksionuar, por nuk kanë sjell atë produkt që presin qytetarët që janë në pritje për të kaluar në drejtim të territorit të Republikës së Greqisë. Duhet theksoj këtu që shumica e personave që kanë ardhur në Shqipëri nuk kanë ardhur për pushime, por shumica kanë ardhur për dokumentacion, për pasaportat biometrike, të cilat në fakt kanë skaduar dhe rrjedhimisht kanë ardhur dhe për t'i dhënë zgjidhje këtij lloji dokumentacioni, por që prej 24 orë është ndeshen me një situatë të paprecedent, pasi radha në këto momente që po flasim i ka kaluar të 10 km, jemi në kilometrin e 12
dhe situata është tepër e pashpresë, nuk shikohet dritë në fund të tunelit për të dhënë një zgjidhje gjendjes së krijuar prej 24 orëve këtu në pikën këtu në afërsi të pikës kufitarit Kakavijës, pasi nëse do të avancojmë më tepër, do më duhen edhe 2 kilometra për të arritur në pikën kufitarit Kakavijës. Jam pra në le të themi në fillimet e radhës kilometrike në hyrje të territorit të Kakavijës shqiptare. Radha vazhdon deri në afërsi të fshatit Bodrisht në bashkinë e Tropullit, pra ata që e njohin të pak në largësinë mes fshatit Bodrisht dhe Kakavijës është diku, pra është diku tek 5 kilometra, diçka më tepër, po llogaritur dhe territorin e ndërmjetëm mes dy shteteve dhe radhët që janë në brendësi të territorit grek, shkon diku te 10-12 kilometra. Dhe ndoshta dhe kjo radhë gjatë orëve në vim do të supërohet apo edhe më tepër. Mirë, Piro, duke që është situatë të jetë e rënduar, shpresojmë shumë të kemi një reagim në lidhje për zgjidhjen e saj, si nga ana e palës greke, ashtu edhe nga ana jonë me ndërhyrjet e saj zyrtare. Ndërkohë do doja ndalesha pak edhe në një njoftim zyrtar që Ministria e Punëve të Jashtme ka bërë sot në lidhje me këtë situatë që po përjetohet pikërisht në pikën e kalimit kufitar të Kakavijës. Ajo sqaron se në kufirin kapshticë Kakavijë do të jenë të mbyllura nga pala greke për udhëtarë dhe automjete si në hyrje dhe dalje të Greqisë gjatë fashës orarit 22:06 të mëngjesit, pra deri në një njoftim të dytë, gjë që qytetarët këtë dinë sepse kanë marrë si informacion. Pikat e kalimit të lartë përmendura do të jenë të hapura për qytetarë dhe automjete çdo ditë nga ora 6 të mëngjesit, pra deri në orën 22 të mbrëmjes. Sa më sipër ftohen qytetarët dhe drejtuesit e automjeteve që të shmangin lëvizje dhe udhëtimet gjatë orarit kur pikat e kalimit janë të mbyllura, pasi mjetet dhe udhëtarët nuk do të lejohen nga policia kufitare që të parkojnë apo të qëndrojnë në territorin doganor kufitar. Gjithashtu, duke nisur nga data 16 gusht 2020, shtetasit që hyjnë në Greqi nëpërmjet pikave të kalimit të kufirit, Kakavi dhe Kapshtis do të karantinohen për 7 ditë. Pra kujdes, ata që shkojnë për në Greqi duke filluar nga data 16 gusht, duhet të karantinohen për 7 ditë, më pas do të duhet të hyjnë në territorin grek. Ministria për Europën dhe Punët Jashtme si në vëmendje që lejohet hyrja në Greqi vetëm për shtetasit grek, ata shqiptar dhe të huaj me leje qëndrimi greke dhe minoritar me kartën përkatëse, teksa shtetasit e Bashkimit Evropian apo shtetasit me leje qëndrimi në vendet EBS dhe vendet e treta nuk lejohen të hyjnë në Greqi nëpërmjet pikave të kalimit të kufirit Kakavi dhe të Kapshticës. Është ky njoftimi që bën Drejtoria Diplomacisë Publike dhe Diasporës në Ministrinë për Europën dhe Punët e Jashtme.